doet hij van iedereen weer in de fond, maar hij wordt te posatio. Portani, als momenti, i atyre që janë kryefjala e ditës së sotme. Ata janë veshur me fustana të mrekullueshme, duken tamam si princesha. Kjo është pasarela e tyre e parë përballë kamerave, ndaj ju inkurajoj që t'i mbani fort me duar trokitja. Fustanat janë realizuar mjeshtërisht nga Belev, zonja dhe zotrinj, përpara jush, Dijet e Vegjël. Teknikisht, por tek ai këndi me ato fotografinë ku janë fëmijët që po hidhen për të kapur mënyrën e diellit, aty është këndi i fotografive. Tani, mua më duhet të ftoj disa njerëz për të komunikuar dy fjalë që janë shumë të rëndësishme. Atëherë, zonja Viola Smaja, gjendet këtu pranë? Po, është veshur dhe me bluzë lule diellit. Ka ardhur dhe me vajzën e saj. Është përfaqësuese e Raiffeisen. Shumë shpejt do të bëj urimin e saj, ndërsa ne, si Fondacion You Are Sunflower, duam të falenderojmë shumë Raiffeisen, që mbështeti gjithë këtë aktivitet nga fillimi në fund. Faleminderit. Faleminderit. Kënaqësia është absolutisht e jona. Unë flas edhe në emër të bankës dhe në emrin tim personal. Fillimisht, ju uroj të gjithë luledjellit që janë sot prezent, duduar një qershorin. Jemi super të lumtur që jemi tashmë partner të fondacionit Je një lule dielli, dhe sigurisht jemi super të kënaqur që e filluam me këtë aktivitet kaq fantastik. Fëmijët janë kaq të bukur, janë artistë të gjithë. Ju urojmë të gjithëve
që të jetë gjatë dhe të lumtur dhe të jenë për herë të gëzuar. Ne do jemi këtu për të dhënë mbështetjen tonë në çdo moment. Faleminderit për festën. Faleminderit praktikisht për çfarë keni vendosur të bëni përfundim. Përshëndetje të gjithëve. Unë jam shumë e lumtur që më dha rasti të në emër të kompanisë së bashku me festën. Ju uroj fëmijëve të zgjuani qershorin dhe të bëjë se është festa e fëmijëve. Ne kemi menduar si kompani Teledoc i ofrojmë fëmijëve 39 karta. Janë karta që ofrojnë shërbim shëndetësor për të gjithë fëmijët. Të gjithë ju, pas aplikimit për kartën, është procedurë që do ta bëjmë pas përfundimit të eventit, do keni të drejtën që do telefononi dhe të merrni në video sa herë të dëshironi për të marrë shërbimin e mjekur. Faleminderit shumë Dajbanën që na dha mundësinë për të bërë bashkëpunëtor në këtë ditë të sotme. Si do të procedojmë? Tani që jemi sot prezant, do t'ju japim të gjithë një nënë aplikim dhe do shkruajmë emrat e fëmijëve të gjithë dhe pastaj ata do jenë automatikisht të regjistruar në sistemin tonë. Për të marrë shërbimin. Shumë faleminderit Teledoc. Jeni më shumë se të mirëpritur në Shqipëri. Dhe urojmë që kështu në formë globale të kemi suksesi maksimal. Faleminderit për çfarë ofruat për fëmijët. Faleminderit Teledoc. Ju jap një shpjegim të thjeshtë në lidhje me Teledoc. Pra, është një mundësi që ju të komunikoni me doktorët 24 orë dhe doktorët më të mirë të përzgjedhur. I pini telefonit dhe pyesni për çdo gjë që ju keni shqetësim apo nuk e di për çfarë do të pyeti që është me rëndësi. Kjo është ideja. Këta janë një listë doktorësh të përzgjedhur shqiptar dhe austriak që do t'ju vijnë në ndihmë në çdo kohë. Dhe ju jeni të parët dhe jeni të privilegjuar që sot për herë të parë po ju jepet dhe e ka nisur me këmbën e mbar dhe jam e bindur që do të shkoj shumë mirë te Teledoc. Faleminderit edhe një herë. Ne kemi një certifikat mirënjohje për Raiffeisen Bank dhe specifikisht për Theon Christian Kanakaris, i cili ka mbështetur Lule Diallin në këtë eveniment dhe kjo është hapi i parë. Fjalet tona janë ju falenderojmë për mbështetjen tuaj në mbretërinë e qiellit, mbretëria e qiellit dhe ajo e tokës i përket fëmijëve. Ju si institucion u bët shembull për qindra të tjerë, për shenjën dhe mënyrën e humanizmit të lartë që treguat. Kemi shumë mirënjohje ndaj jush. Faleminderit. Prejta. Mirënjohja është për të gjithë ata që na kanë mbështetur, por gjithsesi në këtë momente doja të shpreha mirënjohjen ndaj kësaj zonjushe kaq të bukur, që është pikërisht e fondacionit ton dhe i kanë ndjekur fushatat tona nga fillimi dhe ka qenë inkurajim për ne. Faleminderit për mbështetjen tuaj, ju e bëtë paharrueshëm datën 1 qershor për fëmijët ardhur nga gjithë Shqipëria. Zonjush Freda Doçi, ju falenderojem për mbështetjen dhe vlerat e larta humanitare treguara nga ju dhe familja juaj në mbështetjen ndaj fëmijëve. Ju u bët shembull për qindra mira të tjerë. Faleminderit. Aqua by Lura Resort. Si jeni? Si do që të jetë të apre prezentimit? Ju rritohet i qilëve. A ka ne katë në ashtu? Gjithë! Ja, gjithë. A, jo më kësho zemër. Jo për gjopën, a një gjaku ne katë në ashtu me njëri tjetër. Edhe jemi shumë krenar që... Pak me lartë mikrofonet. Mirë. Unë arroba që isha të thonë direkt. A, jemi shumë këtarë. Jemi shumë këtarë që jemi shqiptarë, për mi gjitha që jemi katonarë. Rastë. Atër, unë do të prezentoj pesin si shduhet, edhe pse... Po që me prezentu nga dajtë ke e orë që... Do të apoj si do që të jemi... Do të prezentu e do. Se ne jemi miqë, ne jemi rritur pashë. Në top që do. Mirë. Kalamajt janë të gjithë tu? Jemi gati? Po pse keni dalë të du të kërceli me besin? Po jo, këtu dërim, këtu dërim, se do kemi bashkë. Hajde gjithë këtu, gjithë. Hajde, ke dogu, hajde skiftar. Jemi gati për të festuar me pes kalakun, një qëshurin, zonë e dhe të tri. Pes kalaku! Hajde, shprejt, që të bojemi gjithë bashkë, edhe, ore, edini kokën skifteri, a zero, që skifteri. Hajde këtu skifteri. Lekë e ku? Kujti hyrë e këtu ke shpira më lëtë, kujti hyrë e mrena? O? I ke? Ma se ke marrë këna i shpi si këtur, o re? Ashtu, asa dhe ke stonë, o re?
Let your nature, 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 let your
të falenderoj gjithashtu Aqua Park, the best park in Albania, made by Lura. Faleminderit shumë dhe njëherë. Dua të falenderoj shumë Iceberg Communication që më ndihmoi në një pjesë të realizimit. Dua të falenderoj shumë Bel Ev, Suele. Me gjithë falënderimet për gjithë sponsorët, unë falenderoj me zëmër nga ana e stafit tim Albanën dhe Anisën për një përkushtim të jashtëzakonshëm që mund të vijë vetëm nga njerëz me zëmër të madhe dhe me një sensibilitet të veçantë. Vetëm gëzimet keni në familjen tuaj. Po, ja vlen. Ja vlen. Ja vlen shumë. Ja vlen shumë. Përshëndetje. Përshëndetje gjithëve. Më vjen shumë mirë që jam me ju këtu sot. Faktikisht kjo është skena më e bukur që ne kemi kënduar ndonjëherë. Me publikun më i bukur që më shoh. Atë skena është e gjitha për ju. Fëmijët janë gjithandej. Po, këtu janë. Atëherë, do të kenë performanca akustike live, të them të drejtën, është një muzikë që të hyn drejt në shpirt, kështu që shijojeni, edhe dielli nuk është aq i fortë në këto momente, mund të qëndrojmë edhe për pak. Pastaj, ngadalë, do të shkojmë te këndi i dhuratave, ku do të bëhen dhe shumë fotografi. Mirë? Okay, kjo është një këngë që unë e kam shumë për zemër. Nuk kam arritur t'ja mësoj akoma tekstin sepse tani këto kohët e fundit e kam dëgjuar sepse unë nuk kam jetuar në Shqipëri më përpara, po besoj që ju të gjithë e dini dhe do e këndoni bashkë me mua për të më ndihmuar, okay? Po. Kur një zok një pëllumb ne shikojmë, duam krasi ata të fluturojmë, zemra jon tiketa kur troket me. Në çdo stin ku do janë, Venusi ata mbajnë jetën ton, dashurin, lumturin e pa fund, me ëndra shumë. Kanë një botë me ëndra, janë të vegjël shumë. Mos lëndoni në natë, syrin e pa gjumë. Të gjitha do i dhuroja, ka shtë lumtur t'i shikoja, dhe fëmijët në gjithë globin anë mbarë. Të gjitha do i dhuroja, që lumtur t'i shikoja, dhe fëmijët në gjithë globin anë mban. Ok, tani, jemi gati? Mos u aprekni, mos u aprishni lumturin, as kërkush mos t'a provoj, se në natë s'ju lejon. Hey! Fjala nën kudo në bot, zgjon
Por një fjalë ngrohtë, një buzëqeshje, një shtrëngim duars, një përqafim i japi një pacienti fuqinë, dëshirën për të përballur sëmundjen. Marinela është gjithçka për mua, prandaj për shoqen time, shoqen e të gjithëve neve që kemi ardhur këtu sot, ju falenderojmë nga thellësia e zemrës. Faleminderit gjithçka doktoresha Mirela Xhafa dhe gjithë stafi i infermierëve dhe kryefër infermierja të palodhur që punojnë ditën nga përshëndetin tonë. Kjo tuf lule shkon për kryefermierën Gazdije. Pues, fíjate que. ¡Ah!
Ua, faleminderit. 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 Shefja e pavionit, Anila Godo, të falenderojmë për konkurrjen, forcën dhe besimin që çdo gjë do të shkojë mirë, për komunikimin e vazhdueshëm dhe për profesionalizmin tuaj. Respekte. Lulet më të bukura në botë, thot Anila Godo. Dhe për lulet diellin ton, nuk e di se nga ti filloj më parë, sepse falënderimet për ty s'kan të sosër. Ti je një nga pak ata persona që bëre që zemra shoqësime dhe shoqës tonë të qesh në ato vështirësit e saj, por që në fund një dritë je shire të të mbizotëronte në jetën e saj. Marinella dhe ne mendojmë se si ty gjendesh, nuk ka, gjendesh rallë, sepse dashuria dhe durimi është i pa fund të këty. Të duam shumë. Faleminderit shumë. Je bërë një zonjë shumë e bukur. Më lejo të them. Jo mos më thuaj se u foritem. Hey hey, e vogël për ty do jem. Gjithmonë të dy. Dhe një qin vite të kalojnë, do jem me ty. Babi për ty. Shpirë një dëshuri që smaron si në një përra.